Mirë mbroma të bekuar, mirë mbroma. Mirë mbroma. Arta mirë mbroma. Vani mirë mbroma. Vani, si shkoi i provimi sot, pa na tregon çik? Ema mirë mbroma, Jolanda mirë mbroma. Irma mirë mbroma. Gjina mirë mbroma. Po, Arta je para sot. Tana mirë mbroma. Natasha mirë mbroma. Dava mirë mbroma, Rovena mirë mbroma, Aurela mirë mbroma. Aurela thot jam e para, ishte Arta sot. Të dyja, të dyja. Amarilda mirë mbroma, Suzana mirë mbroma, Ema thot jo jam unë e para. Jo jam unë. Aurela, kush është e para tani? Ta shkoj edhe një? Arta është. Albana mirë mbroma. Aurela thot jo isha unë. Tani kush është? Redon mirë mbroma. Mirela mirë mbroma. Edhe unë thot Jolanda. Violeta mirë mbroma. O bo bo. Niki. Lavdi zotit. Niki si shkoj provimi sot. Po e kishe sot, më tha mami jot. Aurela thot, nuk është tamam, atëherë nuk ma jep vërtet tamam, sepse Aurela thot që isha unë thot. Tani kushe ka e shikon edhe njerë komentet, ju lutem, dati shikoj edhe njerë komentet unë? Nuk më del tamam, kush i shikon edhe njerë komentet ta verifikoj kush e bëri komentin e parë. Prit një qik tani, kysë mi këthe. Nuk mi të regon. Atër, kush do t'i shikoj, kujt t'ja shikon nga fillimi? Ska gjeni kisë do t'a marrë shërën tjetër. Fatmiri thot, goca mos u zirni, sepse jam unë i pari. Arta thot, shikojeni dhe njerë. Niki thot, jam e mërzitur. As një qik mos u mërzit, Niki, sepse erën tjetër do t'a marrësh. Mos u dorzo, kjo është kryesorja. Sepse ne jemi thirrur për të mos të dorëzuar, sa do i ligu të mundohet të na blokoj, sa do i ligu të mundohet, sepse ai arrin planin kur ne dorëzohemi. Kur mos qoftë që të dorëzohemi, edhe mos u dorëzo motra ime, se herën tjetër do ta marrësh. Landi mirëmbrëma, ja ku është një burrë këtu me që çdo natë më thot sa e bukur je, sa e bukur je. Ju vajzat sis më bëni një kompliment, më po asnjë, më asnjë. Ja. Sa e rjen Landi, gjithmonë thot, sa e bukur je. Ha, tani thoni juve. Lavdi zotit i qoftë për ty Landi, zotit të bekoft, bekoft familjen tënde, jetën tënde, gjithë shka tënde. Kriselda mirë mbroma, Leta mirë mbroma, Ana mirë mbroma. Po, do të futem tani në TikTok, sa po futem? Po, ku e lam TikTok-un e tani? Po pra Aurela, po pa diskutim Niki, edhe unë tre herë kam dhënë, tre herë teorin, tre herë praktikën, po i mora ja ku jam 20 vjetë që nga s'makinën, kështu që mos u dorëzo, se zoti do t'a japi në momentin e dur, mos e vra mëndjen fare, thuaj ok, herën tjetër do t'a marë, edhe kaq. Amen, amen. Asnjë merak mos ki, edhe mos e vra mëndjen. Roza mirë mbroma, mirë se erdhe. Rudi mirë se erdhe. Ilda mirë se erdhe. Dituri mirë se erdhe. Mirë se erdhe të bekuar, mirë se erdhe. Unë po lidhem dhe këte nga TikTok-u.
Gjigji mirë mbroma, mirë se erdhe. Hamit mirë mbroma, mirë se erdhe. Mirë se erdhe të bekuar, mirë se erdhe. E ma thot të kam shkruar në privat dhe të shikoj një. E ma thot jam unë e para. E ma ka nisur një foto që është e para. E pastaj është Arta thot mirë mbroma. Unë se kam para emën. Okej, të dashur. Do të lutemi për të gjithë edhe për Aurelën. Fatmir mirë mbroma, Adelina mirë mbroma, Valentina mirë mbroma. Lavdi Zotit, shumë mirë kemi kaluar. Lavdia i qof Zotit. Kur jemi në dashurinë e Krishtit ne kalojmë gjithmonë mirë. Kur duam të zgjidhim vetë gjërat pastaj, hutohemi, rrëzohemi. Na humbi shpresa. Fatmir je i falur vlla, shiko si të drejtoj Zoti, edhe gjaku i Krishtit qofë mburoj për ty, edhe unë dua ta nis me një këngë sot, pris një qik. Gjoj një qik, këtë motër të bekuar që na ka bërë një këngë shumë të bekuar. Dhe gjoj një qik. O ju porta, qoni koka tuaja, dhe ju porta të përjeqme hapuni krej. O ju porta, qoni koka tuaja, dhe ju porta të përjeqme hapuni krej. Anita bëri komentin e parë. Ti lavdis do të hydhe bre, ti lavdis do të hydhe bre, ti lavdis do të hydhe. Amen. Qoni koka tuaja, hapuni krejt o porta të përjeqme. O porta, qoni koka tuaja, hapuni krejt o porta të përjeqme. Dhe mbre, ti lavdis do të hydhe, dhe mbre, ti lavdis do të hydhe, dhe mbre, ti lavdis do të hydhe. Dhe mbre, ti lavdis do të hydhe, dhe mbre, ti lavdis do të hydhe, dhe mbre, ti lavdis do të hydhe. Kush është ky mbre, ti lavdis, kush është ky mbre, ti lavdis, është Zoti ushtrive. Ai është mbreti lavdis. Kush është ky mbreti lavdis, kush është ky mbreti lavdis, është Zoti ushtrive. Ai është mbreti lavdis. Amen. Shumë e bukur, apo a do ta dëgjojmë edhe një herë pa ta hapim çik zemrat tona tani? Pa ti hapim çik zemrat, ta dëgjojmë edhe një herë këtë këngë. Dëgjojeni edhe një herë. E ka bër motër Liliana nga Lushnja. Ajo e ka krijuar, e ka kënduar dhe ne shpresojmë ta mësojmë edhe dëgjojeni një herë. Ai ta mësojmë bashk. O ju porta, qoni koka tuaja, dhe ju porta të përjeqme hapuni krej. O ju porta, qoni koka tuaja, dhe ju porta të përjeqme hapuni krej. Dhe mbre, ti lavdis do të hydhe, dhe mbre, ti lavdis do të hydhe, dhe mbre, ti lavdis do të hydhe. Dhe mbre, ti lavdis do të hydhe, dhe mbre, ti lavdis do të hydhe, dhe mbre, ti lavdis do të hydhe. Kush është ky mbre, ti lavdis, kush është ky mbre, ti lavdis, është Zoti fort i fuqishëm, Zoti fort në betejë. Kush është ky mbre, ti lavdis, kush është ky mbre, ti lavdis, është Zoti fort i fuqishëm, Zoti fort në betejë. O ju porta, qoni koka tuaja, hapuni krejt o porta të përjeqme. O porta, qoni koka tuaja,
Apuni krejto porta të përjeshme. Dhe mbre, ti lavdis do të hy dhe mbre, ti lavdis do të hy dhe mbre, ti lavdis do të hy. Dhe mbre, ti lavdis do të hy dhe mbre, ti lavdis do të hy dhe mbre, ti lavdis do të hy. Kush është ky mbreti lavdis, kush është ky mbreti lavdis, është Zoti ushtrive. Ai është mbreti lavdis. Kush është ky mbreti lavdis, kush është ky mbreti lavdis, është Zoti ushtrive. Ai është mbreti lavdis. Amen. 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 Lavdia i qof Zotit, që është mbreti ushtrisë gjallë, që është Zoti jon, që është Zoti gjithë pushtetshëm. Zotit toni qoft lavdia në shekuj të shekujve. Dhe o Zot, ne të falenderojmë ty, Zot, ne të adhurojmë ty, Perëndi, dhe ne jemi mbledhur në emrin tënd, Zot, ne jemi mbledhur në emrin tënd, Jezus, ne të adhurojmë ty, ne të falenderojmë ty, ne i përulim kokat tona, zëmrat tona, Zot, për para teje, dhe të themi, Zot, faleminderit. Faleminderit, Zot, që na ke zgjedhur, që ke shkruar emrin tonë në librin e jetës. Faleminderit që ne të përkasim ty. Faleminderit që jemi trupi jot, o Zot, jemi tempulli jot, ti e tonë në ne. Faleminderit, o Zot, i shenjë, ne të duam ty, ne të adhurojmë ty, Jezus, dhe në emrin tënë, Zot, ne jemi bashkuar sot. Ti na ke bashkuar, Perëndi, ti na ke bërë një trup të vetëm. Dhe ne si një popull i ri, i fituar me gjakun tatë, duam të të adhurojmë ty. Populli jot të adhuron ty, populli jot të falenderon ty. Të falemderit për këtë natë, o Zot, bekoj fjallën tënde, bekoj, o Zot, çdo gjë që ti do të dëshiron të thuash sot, Perëndi, dhe ti jetë vetëm fryma jote që të flasë, o Perëndi, dhe ti të drejtosh gjithçka siç të pëlqen. Bëj zëmrat gati, Zot, për fjallën tënde. Shëro atë që ka ardhur me një zëmër të lënduar, Zot. Drejto atë kalli që është thyer, Zot. Ti nuk ke ardhur ti hedhësh kallin të thyer. Ti nuk ke ardhur, Zot, që kandilat që bëjnë tym ti hedhësh në plera, por ti ke ardhur, Zot. Ashtu si thua tek Isaia 53 që ti ke ardhur, o Perëndi, për të drejtuar kallirin e thyer, për të ndezur atë qiriun që bën tym, o Perëndi. Jo për ta nxjerr jashtë përdorimit, Zot, po për t'i japë, për t'i dhënë një jetë të re dhe për t'a ndezur, Zot. Dhe faleminderit që na ke bashkuar dhe ditë shka të re ti do t'na japësh. Në emrin e Jezusit. Amen. Më falni, shefi. Ja, Julian? Alo, mund t'i jetësh pak ajo kodi pak ajo kodi i pasaportës të ndët ose autobartit të ndët pasë e Ah, ok. Më falni një sekund tani, më duhet 5 minuta. 5 minuta, ok. Ja. Më falni tani. Ok. Ua, ju jeni besnik, po ju më prisni gjithmonë. Po ju më prisni gjithmonë, ju nuk më zgjidheni asnjëherë. Lavdia i qof Zotit. Dhe faleminderit Zot. Në emrin tan Perëndin e bekojmë emën, ne bekojmë Artën dhe Aurelën nga Facebooku. Në emrin e Jezus Krishtit Zot, ne lutemi për këto të treja në veçantë sot.
Në emrin e Jezus Krishtit sot. Faleminderit Perëndi për bijat e tua. Faleminderit për familjet e tyre. Faleminderit për Perëndi për paqen. Zotun të lutem për çdo merak që është në zemrën e Aurelës Perëndi, që ti ta largosh sot dhe të vendosësh paqen tënde. Çdo mendim që është gjithë këto ditë në kokën e saj sot dhe po e vërtit gjithmonë o Zot në të njëjtën gjë, të lutem Zot që ti sot t'i japësh paqen dhe një drejtim o Zot i mishin ku ajo ta di që tashmë ti dhe drejtim situatës së saj. Në emrin tënd Zot un lutem që ti t'i tregosh si gjithmonë o Zot, t'ia ke treguar gjithmonë që je me të, gjithmonë që e ke përkrahur, gjithmonë që je në anën e saj Zot dhe prandaj edhe kësaj radhe Zot mbaje fort në dorën e saj dhe u dhiqe dhe drejtoje Zot aty ku është paqja jote, aty ku ajo të hajë në tryezën tënde, aty ku ajo të mbushet plot Perëndi dhe asnjë gjë tjetër Zot mos të hyjë në sy, sepse kur jesh plot në ty Perëndi, ka gjithçka që i duhet. Në emrin e Jezusit. Amen. U lutem për artën Zot, që ti Perëndi t'i japësh artës të bësh të pamundurën të mundurën për artën Zot. Dhe ta rikthesh në zjarrin e shpëtimit, ta rikthesh në forcën e shpëtimit Zot. Dhe të mund t'i japësh artën Zot atë gëzimin për të shërbyer ty, gëzimin për të ungjillizuar, gëzimin për të çuar ungjillin në çdo vend o Perëndi, sepse ti i ke dhënë aftësinë o Zot për të shërbyer ty dhe fute o Zot i mishen në punë atje ku ti do o Zot. Jepi të shpërndaj ungjillin dhe të gjej mbushje në ty o Zot. Në emrin tënd Zot, ti ti jesh mbushja e jetës së artës, ti ti jesh udhëheqësja e saj Zot i mishen dhe ta drejtosh aty ku janë bekimet e saj. Lutem për emën Zot, që çdo njeri që është kundër vullnetit tënd, të mos t'i afrohet jetës së emës, në emrin e Jezusit. Por Zoti të ngresh një mur të zjartë dhe të largosh nga jeta e emës çdo gjë që është kundër jetës së saj, çdo gjë që lufton për t'i vjedhur bekimet, çdo gjë që lufton për ta mbajtur nën kontroll jetën e emës, ne i themi sot të gjitha muret të rrëzohen të ligut dhe të ngrihet muri i zjarrt i Perëndis. Dhe Zoti ta mbroj nga i ligu dhe njëkohësisht t'i hapi të gjitha rrugët që ema të jetë në liri dhe në bekime. Në emrin e Jezusit. Amen. Unë lutem për Anitën. Anita ishte e para që bëri komentin në TikTok. Unë lutem për ty Anita që paqja e Perëndis të jetë në ty. Unë lutem që Zoti të të japi atë që zëmra jote është duke kërkuar. Në emrin e Jezusit, Zoti të plotësoj gjithçka që ke në zëmrën tënde si boshlek. Zoti të mbushi boshleqet e zëmrës tënde dhe të të japi atë që ti e duke kërkuar. Zoti e ka dëgjuar lutjen tënde, Zoti i ka parë lotët e tu dhe Zoti do të të përgjigjet. Në emrin e Jezusit. Amen. Komenti i parë në Instagram është nga Shegani. Në emrin e Jezus Krishtit unë lutem për ty Shegan. Në emrin e Jezus Krishtit unë lutem për ty që kudo që ti i ke drejtuar syt dhe je duke pritur ndim, lutem që ti t'i kthesh syt nga Perëndia. Ndima do të të vi nga Perëndia. Nga asnjë mal që ti shpreson, nga asnjë njeri që ti shpreson. Perëndia i ka mbyllur që ti të kthesh syt nga Perëndia. Ti ndoshta thua që asnjëri s'më ndihmon, po ndihemi izoluar. Un po të them që Perëndia është duke pritur zërin tënd. Perëndia të ka zgjedhur që ti të jesh një lutës, që ti të jesh një ndërhyrës, që ti të lutesh për shumë njerëz. Perëndia të ka zgjedhur dhe prandaj në radhë të parë eja dhe lutu për veten tënde tek Perëndia. Shko tek Krishti sepse ai është duke pritur zërin tënd. Ai është duke pritur që ti të trokasësh në derën e tij. Ai është duke pritur dhe mezi po pret që Perëndia të bekoj ty. Prandaj shko tek Perëndia, hiqi syt nga gjithçka, shëroje zemrën tënde sot nga zhgënjimet, sepse Perëndia i ka lejuar këto zhgënjime që të surprizoj vetë me dashurin e ti. Në emrin e Jezusit, unë lutem sot që gjithë zëmra jote të kërkoj Perëndin e të mbushet në te. Në emrin e Jezusit, amen. Liza, lutem që çdo frym gripi, çdo ftoje të largohet nga djali jot në emrin e Jezusit dhe gjaku i Krishtit Jezus ta mbuloj djalin tënd dhe t'i japi tani shërim total. Unë lutem për të gjithë ata që janë me grip, për të gjithë ata që janë me virus, të gjithë ata që janë me temperaturë në emrin e Jezus Krishtit. Tani konkretisht për ty. Prekja e shpirtit të shenjtë mbi ty.
Zjarri shpirtit të shenjtë mbi ty, zjarri shpirtit të shenjtë në emrin e Jezusit. Dhe çdo qelizë jotja të përshkohet nga zjarri shpirtit të shenjtë. Dhe kudo që i ligu punon për të të nënshtruar me sëmundje, me temperatura, me gripe, me viruse, të dështoj tani në emrin e Jezusit. Dhe unë deklaroj jetë për ty, sepse Krishti i ka marrë të gjitha sëmundjet e tua në kryq, që ti të kesh jetë e ta kesh me bollëk, ta kesh të plot në emrin e Jezusit, në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Jolanda, bekimit i Perëndis të jetë mbi ty, Jolanda Tace, në emrin e Jezus Krishtit. Unë lutem për ty, që Zoti të ta japi gëzimin e plot. Unë lutem që gëzimi të jetë pjesë e jotja, trashëgimia jote, që ty nuk të duhet ta ndjekësh në emrin e Jezus Krishtit, por gëzimi dhe paqja e Perëndis do të jetë trashëgimia jote, pjesa që ju takon bijve të Perëndis, dhe ai të ka zgjedhur ty dhe të ka zgjedhur të jetoj në ty. Prandaj dhe paqja dhe gëzimi i Zotit është çdo ditë në zemrën tënde. Në emrin e Jezusit, amen, amen, amen. E bekuar qoftë kjo fjalë sot, i bekuar qoftë Perëndia, i bekuar qoftë Zoti ju në gjithë pushtetshëm. Unë sot dua të flas konkretisht për shpëtimin. Çfarë do të thotë ti je i shpëtuar? Si ta marr shpëtimin? A kam unë nevojë për shpëtim? Unë do ta nis me një fjalë. Kështu. Nëse ti je futur në det dhe ti nuk di të notosh, atëherë çfarë do të bësh ti? Gjë e parë që do të bësh, do të thërrasësh sa të mundesh dhe do të kërkosh të kapesh në ndonjë vend që të shpresosh të shpëtoj. Njëherë, unë i kisha thënë Julianit që unë nuk di të notoj. Po mendoj tani, unë i tash jam nga Vlora. Nga Vlora mor vlla detin e dera, edhe unë nuk di atë notoja. Edhe i them Julianit, Julian, ne vëm në një pishin, sepse na kishin ftuar disa miq. Edhe kur vëm atje unë i them, Julian dëgjoj mua, dua të ta them që në fillim që unë nuk di të notoj. Po Juliani tha kjo po tallet me mua, 27 vjeçë e mos di të notoj, një të më kapur Juliani mua këtu, një të më ngritur lart edhe më hodhi në mes të pishinës. Unë bi atje, nuk dija çfarë të bëja përveç se kapa në këmba e një vajze që ishte aty, edhe e kam kapur aq fort, sa ajo pastaj më kapi për floku e më ngriti lartë. Po, nga këmbe saj, dilte gjak, aq shumë, unë e kapa ata. Dhe kështu, ajo më shpëtovi. Të gjithë ne, jemi si ai mbyturi në mes të detit. Të gjithë ne, kush nuk ka Jezus Krishtin, ne jemi të mbytur në mëkatet tona. Ne jemi të varosur në mëkatet tona. Dhe ne kemi nevoj për një shpëtimtar. Ne kemi nevoj për një që të na nxjerr. E dini, thuhet që i mbyturi të mbyt. Dhe kjo është e vërtet. Sepse ai, kur ti futesh ta ndihmosh, ai që është në det, që është gati për të mbytur, ai kërkon ç'është e mundur të kapet diku, ta vëra të poshtë që të dalë vetë lart. Prandaj dhe thuhet, ti nuk mund të shpëtosh një që nuk është dorëzuar komplet desh, gati për të humbur ndjenjat. Dhe jo vetëm kaq, por ti duhet ta kapësh në një mënyrë që ai të jetë komplet i dorëzuar. Kështu është dhe me shpëtimin. Nëse ne nuk dorëzohemi plotësisht, Zoti nuk mund të na shpëtojë. Ne na duhet një dorëzim total. Vetëm një njeri i dorëzuar total mund të shpëtohet nga Perëndia. Kush mendon se mund të vejë me duar plot tek Perëndia për të blerë shpëtimin, nuk është kandidat për të shpëtuar. Tek mbretëria e Perëndis vin vetëm ata që janë duar bosh. Vetëm ata që i kanë duar bosh pranohen si kandidat për të shpëtuar. Asnjë gjethe fiku nuk është tepër e madhe për të mbuluar lakurisin ton, për të mbuluar mëkatin ton.
Shumë njerëz mendojnë që po të bëjnë vepra të mira, po të japin të vjetën, po të vënë në kish, po të ndihmojnë të smurët, do të jenë të shpëtuar. Kjo nuk është e vërtetë. Po apo them unë që nuk duhet të vesh në kish, apo them unë që nuk duhet të ndihmosh të varfërit, apo them unë që nuk duhet të lexosh Biblën, kur mos qoftë. Por ato nuk të shpëtojnë ty. Shpëtimi vjen vetëm nga Jezus Krishti dhe vetëm nga vepra e ti. Dhe kushto që vjen dhe ofron veprat e ti si çmim për të blerë shpëtimin, çdo vepër e sjell është një krenari dhe një ofendim për Perëndin, sepse Perëndia e ka bërë veprën e ti të plot. Dhe e dini, vetëm në përmjet ti, në përmjet Jezus Krishti, ne kemi jetën e përjetshme. Është shkruar tek Romakët 6:23, sepse paga e mëkatit është vdekja, por dhurata e Perëndisë është jeta e përjetshme në Jezus Krishtin, Zotin ton. Pra do të thotë që janë dy botë. Djalli kërkon të na mbushë mendjen që nuk ka ferr. Nëse ti flet me shumë të rinj sot, të thonë që ferri është fantazi, nuk ka ferr. Edhe disa thonë në besimin tim nuk ka ferr, ka gjithmonë ardhje përsëri në tokë. Pra, djalli ka gjetur shumë marifete ti manipuloj njerëzit e të mendojnë që nuk ka ferr. Por fjala e Perëndisë thot të kundërtën. Dhe fjala e Perëndisë thot që në Krishtin ka jetë dhe është jeta e përjetshme. Dhe të tjerët që nuk kanë Krishtin, çfarë bëhet me ta? Do të thot që është një vend që është i ndarë nga Perëndia. Dhe ky vend i ndarë nga Perëndia, unë do të tregoj një dëshmi që unë e dëgjova para disa ditësh dhe e kam kaq para syve, e tregova dhe mbram, por nuk mund ta harroj atë që dëgjova. Tani, unë nuk e di sa është e vërtet, Zoti i di të vërtetën se çfarë është në të vërtetë atje, por unë dua ta them atë dëshmi që dëgjova. Atëherë ishte një burr që ishte pianec. Dhe ai pinte jashtë mase. Dhe mëlçia e tij ishte shkatruar nga pia. Dhe vjen një moment ku ai kishte ceroz, se si thonë që shpërbehet mëlçia. Dhe gjithë trupi i tij kishte dhimbje të papara. Edhe gjithë trupi i tij rënkonte nga dhimbjet. Dhe vjen një moment dhe e çojnë në spital. Gjithë familja e tij jetonte në Amerikë dhe ky jetonte në një vend tjetër. Dhe kështu që ishte komplet vetëm. Dhimbja ishte aq e madhe sa ky tregon që un dëshirova vdekjen dhe thash më mirë të vdes. Dhe tha në sekond un e ndjeva që shpirti im doli nga trupi. Dhe në sekond tha u futa në një vend, në një vordull, në një grop si të zezë, por sa u futa atje ishin shumë njerëz. Dhe këta njerëz pikërisht kjo mua më ka ngelur në mendje, që un nuk mund ta harroj. Atëherë ky i përshkruan kështu. Pash që këta njerëz kishin syt, ishin komplet të bardhë. Pra nuk kishin bebe syri, nuk kishin gjyrë që ndahet syri. Pra ishte komplet syri, syt e njerëzve që ishin atje, ishin të bardhë. Dhe ata vetëm godisnin dhe rrisnin njëri tjetrin. Dhe të gjithë ishin vetëm gjak edhe copa trupi. Dhe tha, unë sa po yra dhe thash, tha, unë nuk fola, tha, vetëm mendova dhe thash, po unë shtua këtu, në mendjen time, tha. Por me njerë gjithë turma u këthyën nga mua, tha, dhe të gjithë ti nuk mund të fshie as një mendim. Pra tha që të gjitha mendimet ishin lakuriq, dhe çdo mendim që ti kishe, e dëgjonin të gjithë. Dhe tha, pa hapur gojën, nuk flisje as një gjë, po përsëri shpirtrat, ajo fryma komunikonte. Dhe tha, atëherë dëgjova që turma thërrisnin dhe tha, ti je një pianec, ku mendon ti se ven pianecët? Ku mendon ti se ven kurvarët? Ku mendon ti se ven gënjeshtarët? Ku mendon ti se ven ata që ecin me vetdije në mëkat? Edhe unë tha, unë djeva kaq keq, sepse pastaj ata u kthyen drejt meje tha dhe më godisnin me rroba të lagura. Pra, tha, nuk kishin shkopin, por rrobat e tyre ishin të lagura dhe ata më godisnin me rrobat e tyre
dhe robat e tyre, ajo lagështia tha, ishte një dhimbje fshikëlluse tepër, tepër e thellë. Dhe unë thashta që po unë kam bërë mirë, edhe, por kjo unë, ata më thanë, kjo s'të shpëton asë një gjë, edhe tha talëshin me mua. Në atë kohë tha unë mendova që ky do jetë ferri, por në atë kohë pashta që ishte një derë tjetër, që ishin njerëzit të shpuar me një hekur që ishte i nxehtë dhe që ishte futur tek njeriu komplet deri te koka, siç një bëj një hell changi, siç bëhet një hell changi. Dhe tha, atje ishin dhimbjet akoma më të tmerrshme, edhe atje ishin ata që kishin mohuar shpirtin e shenjtë, që kishin, domethënë kishin thënë gjëra kundër Zotit. Dhe ata që thonë nuk u falet kurrë. Edhe, më thënë, atje ishim ata tha dhe kishte shumë krijesa që ishin jashtë maset të këqija, duke ishin shumë të shpifura, por që i torturonin këta njerëz dhe gëzonin me këto tortura. Dhe pashta që kishte dyer të veçanta për tortura të veçanta. Dhe në atë kota më vjen në mendje dhe thash, nuk ka një moment si të kthehem. Dhe ati i kujtoj që dikush i kishte folur për Jezusin. Dhe tha, në sekond, unë mendova Jezusin. Vetëm e mendova, tha. Dhe në atë sekond, unë ndjeva dhimbjet e trupit tim. Dhe duke ndjer dhimbjen, tha, u ktheva tek trupi i. Dhe Zoti lejovi që unë t'ja u tregoj se çfar përjetova. Pra, a i tha që ata nuk kishin shpirt. Shpirtin e, nuk kishin një shpirt, nuk kishin, do me thënë, ishin të ndarë nga Perëndia dhe ju ishte hequr vetëdia. Pra ju ishte hequr, tha, vetëdia, që ata mund të njinin të mirën nga të keqja, por njinin vetëm të keqen. Pra, ata nuk mund të njinin më që kishte një të mirë. Pra, ajo që ne njojmë të mirën dhe të keqen, pra e mira ishte të requr komplet prej tyre. Kjo do të thotë, të jetosh komplet pa dashurin e Zotit. Të dashur ferri e shumë real. Edhe bota e përtejme vazhdon, duam apo s'duam ne. Dhe prandaj, unë dua që t'ju them që pa Krishtin është një bilet direkt për në ferë. Me Krishtin është një bilet komplet e paguar për një jetën e përjetshme në mesin e dashurisë së Perëndisë. Të dashur, unë do ju tregoj, shumë njerëz mendojnë që disa të tjerë besojnë që ka ferë, besojnë që ka parajs, por mendojnë që duhet të bëjmë veprat e tyre. Mendojnë që duhet të sjellin diçka. E di, ishin dy burra që ranë në një lum. Dhe ky lum ishte shumë i shpejt. Dhe dikush vjen në buzë të lumit dhe ju hedh një litar që të kapen tek litari. Njëri nga burrat pa një dërras të gjerë që ishte ju duk shumë e mire sigur dhe tha do të kapen pas dërrasës, u kap pas dërrasës, kurse njëri kapi litarin dhe doli në brek. Ai që kapi dërrasën, ai nuk e dinte që pikërisht 1000 km më tutje ishte një ujvar, ky lum përfundonte në një ujvar dhe ishte një vdekje e sigurt. Pra a i besovi më shumë logikës e ti, a i besovi më shumë asaj që pa, a i besovi më shumë që do të kapem të kjo dërras sepse mu duke madhe e sigur dhe shumë njerës. Humbasin sepse besojnë që shpëtimin mund të blejnë. Shumë njerës besojnë që parajsën, jetën e përjetëshme mund të blejnë me veprat e tyre, me zgjidhjet e tyre, me ofertat që ata kërkojnë t'i sjellin Perëndis. Kurse, a i buri tjetër, tha do të kap këtë litar. Dhe ishte pikërisht një ndërmjetësus që lidhi tokën me këtë burin. Dhe ky ndërmjetësus bëri që litarin t'ja jap dhe ai e kapi, ishte zgjedhja e tij për të kapur litarin, që të mund të dilte i sigurt në tokë dhe të jetonte. Pikërisht këtë bën Jezusi. Jezusi bën atë ndërmjetësusin. Ai zgjat atë litarin, zgjat atë dorën e tij për të thënë, nëse kap dorën time, ti je në tokë të sigurt. Nëse kap dorën time, ti nuk do të përfundosh kur në umner. Nëse kap dorën e Krishtit, ti je gjithmonë në tokë të sigurt. E di,
Është zgjidhja jon perëndi që të vim për para perëndisë të themi, ne anojmë gjithmonë në anën të mbulohemi, të mbulojmë lakurisinë tonë, të mbulojmë turpin tonë, të mbulojmë mëkatet tona. Këtë e kemi trashëguar nga Eva dhe Adami. Eva dhe Adami, sa po mëkatuan, çfarë bën? Ata morën një gjethe fiku dhe umbuluan. Pra kërkuan të mbulojnë mëkatin e tyre. Këtë duam të bëjmë ne gjithmonë, edhe sot e kësaj dite. Ne kërkojmë të bëjmë vepra të mira. Ne kërkojmë të bëjmë gjëra të mira për para Perëndis, për t'i thënë, e meritoj. Për të ardhur për para Perëndis dhe të ushqejmë krenarinë tonë e të themi, e meritoj. Jam kaq i mirë, kam bërë gjithë këtë. Dhe unë dua t'ju them sot, nuk ka asnjë gjethe fiku që të jetë aq e madhe sa të mbuloj lakurisin ton, sa të mbuloj mëkatin ton. Asnjë gjethe fiku, sepse Perëndia ka zgjedhur rrugën e vet për t'u shpëtuar. Ka zgjedhur rrugën e mëshirës së Tij. Ai do që të ketë mëshirë për ne. Dhe kush nuk e pranon mëshirën, atëherë Zoti nuk e pranon në mbretërinë e Tij. Zoti do të jetë gjithmonë Zoti dhënës, Zoti mëshirë plot. Zoti që ne t'jemi të varur prej Tij, që ne ta dimë që pa të nuk ka shpëtim. Zoti e ka bërë këtë zgjidhje. Dhe kush kërkon të bëjë një zgjedhje tjetër, atëherë nuk është sipas Perëndis dhe nuk mund ta marrë jetën e përjetshme, sepse Zoti i ka ndarë, ka vënë rregullat dhe ai atë do të ndjek. Duam apo s'duam ne? Perëndia nëse e ka thënë diçka, ai është besnik i fjalëve të Tij. Dhe o ta mbaj atë gjithmonë. Dhe çfarë kërkon Perëndia? Perëndia kërkon dorëzimin ton. Komplet dorëzimin ton. Pra, tamam si një dhe shpëtimi është dhe privat. Asnjëri nuk mund të marrë Jezusin, ta marr unë edhe të them me që unë e mora, e ka marrë dhe mamaja ime, e shpëtuar dhe mamaja ime. Jo të dashur, shpëtimi është privat për gjithë secilin. Është si puna e atij që ka rënë një zjarr i madh. Edhe ta zëmë se unë jam në këtë dhomë dhe ka rënë një zjarr i madh. Jam izoluar nga të gjitha anët. Të dashur, nëse vjen ai zjarr fiksi dhe më merr në krahët e tij, e vetëm ja gjë që unë do them, shpëtova, lafti Zotit dola, vetëm kur të dal jashtë, do them, po fëmijët e mi ku jam. Ose e kupton, sepse aq shumë në momentet e fundit, është njeriu i fokusuar të shpëtoj shpirtin e vetë. Pra, është dorëzimi të ka i zjarë fiksi, që të jep shpëtimin dhe daljen nga zjarri. Kështu është dhe dorëzimi të Krishti që të mund të kemi jetën e përjetëshme. Të dashur, të gjithë shumë njerëz e din ndoshta që kanë mëkate, por ta njohësh që ke mëkate, është si puna e atij që e njeh që ka një llogari bankare bosh dhe ka shumë borxhe, po ai çliron kjo nga borxhi? Jo. Të njohësh se sa mëkate ke, nuk të çliron. Ashtu si të njohësh sa borxhe ke, nuk të çlirohet nga, nuk çlirohesh dot nga borxhe. Ti ke nevojë për dike që ti paguaj borxhet. Ashtu si që shpëtimi, ne edhe si kur ta njohësh që je mëkatar, por ti në, thua nuk kam nevoj për një shpëtimtar, atëherë të njohësh mëkatin nuk do të thot asgjë. Shpëtimi është i plot kur çmimi është paguar. Dhe është mirë të njohim mëkatin, por është mirë të njohim edhe atë shpagusin e mëkateve tona. Dhe Jezusi është shpagusi i mëkateve tona. Të dashur, Jezus Krishti edhe sot e kësaj dite dhe një gjë jam e sigurt që nuk do të vazhdoj shumë kohë kjo periudhë e hirit. Dhe këtë periudhën jam e sigurt që Zoti akoma është duke mbajtur dorën edhe të thot dil nga prangat e mëkatit. Dil nga prangat ku ti je, dil nga burgu ku ti je, dil nga burgu i mëkateve të tua dhe eja në lirinë e Krishtit. Tani është në dorën tënde. T'ja japësh dorën Krishtit apo jo? Ka shumë njerëz që sillen si një i burgosur që ka 20 vjet në burg. Edhe e dini, ju denjt nuk ishin 20 vjet në burg.
Ata vazhduan gati 7 vjet që ishin nëpër burgjet e nazizmit dhe kur dolën nga burgu, shumë prej tyre pyesnin, a është e vërtet që duhet të dalë? Sepse ata nuk dinin më të jetonin në liri. Unë dua t'ju them që dyert e burgut tuaj janë hapur. Perëndia i ka thyer të gjitha burgjet. Tani është në dorën tënde ti thuash po Zot. Unë pranoj ofertën tënde. Unë dua të jetoj i lirë, e lirë, por është në dorën tënde kjo gjë. Që ti të therrasësh Zotin, që është 100% njeri, 100% Zot. Ky Jezus, këtë Jezus, Perëndia e solli shti çmim pagese për mëkatet tona. Është shkruar tek Veprat e Apostujve 4:12 dhe në asnjë tjetër nuk ka shpëtim. Sepse nuk ka asnjë tjetër nën qiell, asnjë emër tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve me anë të të cilit duhet të shpëtohemi. Pra, nuk e kam thënë unë këtë fjalë. E thot Perëndia. Dhe Perëndia thot që asnjë emër tjetër nuk është dhënë për të shpëtuar përveç emrit të Jezusit. Pra, asnjë emër tjetër nuk mund të të hapi ty portat e qiellit dhe as mua. Është pikërisht ky Jezus. Është pikërisht kjo shkallë që lidhi Jakobin me Perëndin. As një shkallë tjetër nuk është aq e gjatë sa të arrijë që këtu deri tek Perëndia. Përveç vetëm Perëndis. Vetëm Perëndia vet mundej të bënte një shkallë që të vinte nga froni i tij deri këtu në tokë. Sepse as një shkallë tjetër nuk mund të jetë aq e gjatë sa të jetë që këtu dhe deri tek froni Perëndis. Dhe kjo shkallë është Jezus Krishti. Ai u shfaq Jakobit në Bethel, në Betlehem. Dhe pikërisht atje ai erdhi në mish njeriu, sepse atje ai tregoi që un jam shkalla që lidh botën njerëzore me Atin, me Krijuesin. Luma ai që beson dhe ngjitet te kjo shkallë. Lum ai që beson dhe kapet fort te kjo rrugë. Lum ai që thërret emrin e Jezus Krishtit, sepse fjala thot, Jezus i tha, unë jam udha, e vërteta dhe jeta, dhe askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Pra Jezus i thot, asnjë rrugë tjetër nuk ka. Asnjë shkallë tjetër nuk mund të të çojë tek Jezusi. Asnjë shkallë tjetër nuk mund të të sjellë bekimet përveç nëpërmjet Jezusit. Ne dim që Jakobi pa shkallët dhe pa angjëjt të hypnin dhe të zbrisnin. E pra, vetëm në Jezus Krishtin ti ke shërbesat qiellore. Vetëm në Jezus Krishtin ti ke të drejtë të jesh biri Perëndis, që krijimi i Perëndis të të shërbejë ty, që angjëjt e Perëndis të vinë edhe të të shërbejnë. Por së pari, ti duhet të kapesh fort te ky emër. Ti duhet të kapesh fort te kjo shkallë. Dhe Zoti thotë që unë do t'ju ngrej nga lavdia në lavdi. Pra, kushdo që ngjitet në një shkallë, ngjitet sa në një nivel në tjetrin. Pse na duhen në shkallët? Për çfarë na duhen në shkallët? Nëse nuk do të kishim shkallë, atë nuk do të kishim asnjëherë shtëpi me shumë kate. Nëse nuk do të kishim shkallë, atëherë ne nuk do të arrinim asnjëherë të shikonim gjërat që janë më lart se ne. Pra, janë shkallët që na bëjnë të ngjitemi në nivele që janë më të larta se ne. E pra, Jezusi është ajo shkallë që na çon nga lavdia në lavdi. Është pikërisht ky emër që është udha e vërteta dhe jeta dhe askush përveç ti nuk shkon tek Ati përveç se nëpërmjet Jezus Krishtit. Asnjë vepër e jona nuk është tepër e drejtë sa të lajmë mëkatet tona. Asnjë vepër e jona nuk është një mbulesë në botën shpirtërore për të na siguruar shpëtimin. Zoti ka dhënë një ofertë. Zoti ka dhënë një ofertë, ka bërë një
një kompromis dhe ai i qëndron asaj që ka than. Thirr emrin e Jezus Krishtit dhe je i shpëtuar. Zoti Jezus është 100% Zot dhe 100% njeri. Ai erdhi në mish njeriu dhe kjo është e vërtet. Ai erdhi me të vërtet në mish njeriu. Dhe kush Zot tjetër mund të të kuptoj ty? Se si ti ndjesh, se si ti je i braktisur, se si kur ty të përshtyn, si që përshtyn Jezusin, kur ty të godasin me fjalë si që goditën Jezusin, kush Zot tjetër mund të të kupton të ty? Përveç këti Zoti, që është 100% njeri. A ishte 100% në gjak njeri, u në trup njerëzor. U traftua, u braktis, u godit, u kryqëzua. Me gjithë se pa mëkat. E pra, dhe është pikërisht ky Jezus, që është 100% Zot. Vetë Perëndia tha, unë do të vi në rrotullën e kohës dhe do t'ju pajtoj me veten. Dhe Perëndia e dinte që asnjë gjë në këtë tokë nuk është aq e shenjtë sa të lajë mëkatet tona. As gjaku i lopës më të madhe, i qengjit më të madh, i çdo gjëje kafshe më të madhe, ose i një njeriu më të zgjuar, i një njeriu më të pa mëkat, asnjë gjak i kësaj toke nuk mund të paguaj çmimin e mëkatit, përveç gjaku të shenjtë të Krishtit Jezus. 100% Zot, 100% njeri. Zotit i qoftë lavdia në shekuj të shekujve. Prandaj dhe ai dhe vetëm ai e ka autoritetin për të na shpëtuar. Ai dhe vetëm ai e ka autoritetin për të na drejtësuar. Ai dhe vetëm ai e ka të drejtën për të na hapur rrugën që ne të paraqitemi tek Ati. Fjala thotë që kur Jezus Krishti dha shpirt, perdhja e tempullit u tësha. Dhe kjo ju dha të drejtën të gjitha tyre që besojnë tek Zoti Jezus të mund të jenë për para Atit. Zoti na done sepse duam Jezusin. Nëse ne nuk e duam Jezusin, atëherë ne nuk kemi asnjë të drejtë për t'ju afruar Perëndis. Kjo është një e vërtet e hidhur, por njëkohësisht dhe sa e bekuar. Sepse askush nuk mund t'i afrohet Atit, nëse nuk është në Jezusin. E di, a i do ata që duan Jezusin, është i puna jonë. Ne duam, sa i duam ne njerëzit që i duam fëmijët tanë. Kur ne dëgjojmë që ky mësues e do fëmijën time, mban pran, kujdeset për të, e i mua më hapet zëmra me njerë, them, o sot sa e mire, e bekoj me gjithë zemër. Po, ata që nuk e duan fëmijën tim, pra Zoti do ata që duan Jezusin, sepse i ka bërë një kusht, ka dhënë një gur pengese, dhe ky është guri që ose e kalon, ose nuk e kalon. Kush e kalon dhe thot, e, unë besoj. Unë besoj dhe unë e marë Jezus Krishtin si Zot dhe shpëtimtar. Dhe unë do të kaloj në anën tjetër. Pra, të dashur, Zoti e do Jezus Krishtin. Dhe do ata që e dua. Nëse do të kishte një pages tjetër, nëse do të kërkoj një çmim tjetër, mendoni ju se Perëndia nuk do t'a jepte? Ziskutohet që do t'a jepte, por vetëm sepse nuk kishte asnjë zgjidhje tjetër, përveç se të niste birin e vetëm lindur, pra pse thuhet biri sepse Zoti erdhi në mish njeriu, lindi si një njeri. Nuk kishte një çmim tjetër, prandaj dhe erdhi Jezus Krishti. Dhe mendoni ju se për njerëzit që sillen mirë, njerëz që janë të japin oferta, bëjnë vepra të mira, mendoni ju se për ta Zoti do thotë, "Okej, nuk e llogaris më gjakun e Jezusit, nuk e llogaris më Jezusin, do llogarit veprat e tua, hajde shpëtohu, se e fitove këtë gjë." Jo të dashur, ti mund të agjërosh sa të duash, ti mund të bësh vepra të mira sa të duash. Por nëse ti nuk ke Jezusin si Zot dhe shpëtimtar, veprat e tua të çojnë deri tek dera e shtëpisë. Zoti shikon vetëm gjakun e Krishtit. Kush e ka pranuar atë? Kush e ka marrë këtë ofertë? Dhe ka lënë si rrugë të vetme
për të shkuar në jetën e përjetshme. Pra, Zoti qëndron në ne vetëm në përmjet Jezus Krishti. Dhe kush beson në jetën në Jezusin, ka jetën e përjetshme. Dhe ka jetë. Kurse kush nuk beson në Jezusin, janë si ata njerëzit që sytë e tyre nuk kanë jetë. Ata nuk kanë jetë. Kurse në Krishtin ne kemi jetë. E dini, shumë njerëz mendojnë që kur të vëmë në botën tjetër ne do jemi njerëz të tjerë. Ne do të jemi ndryshe. Bibla thot të kundërshtën. Bibla thot që ne do të njemi me emrin ton. Bibla thot që ne do të njemi me trupin ton. Nëse do të lexosh historinë në Bibël të Lazaros dhe të atij pasanikut, do ta kuptosh që ne jemi me të njëjtin identitet dhe me zgjidhjet që kemi bërë. Më fani se shefi këtea unë duhet përgjigje. Ja, Julian? Jam live, Julian, të lutem. A ba isha bje gëshikt? Në WhatsApp? Do? A shiko edhe njerë? Okej, okay, ja po tani s'prap, po. Më falin qik, sepse ka një gjë shumë të domosdoshme. Paska të drejt. O, bo, bo. Unë thashe, a, Julian, unë ta nisa e kështu. Po, qa kam nisur, azis kam nisur. Fani pak. Pra të dashur, jeta është në Krishtin Jezus. Pa Jezus Krishtin nuk ka jetë. Pa Jezus Krishtin nuk ka shpëtim. Pa Jezus Krishtin nuk ka jetë të përjetshme. Pa Jezus Krishtin ka ferr. Perëndia e ka bërë këtë zgjedhje, Perëndia e ka marrë këtë vendim dhe asnjë nuk e ndryshon vendimin e Perëndisë. Duam apo s'duam ne. Ok, dhe është budallallëk që ti ta shikosh që shumë njerëz hypin në anije dhe mendojnë që veprat e tyre, gjërat që ata bëjnë, i çon në siguri. Është si puna e atij burrit që hypën në një anije dhe ka një anije shumë të fortë, të fuqishme dhe thotë me këtë anije nuk mbytem kurr. Dhe harron që asnjë humner, asnjë humnere nuk mund t'i rezistoj asania më e fuqishme dhe më e madhe. Humnerat përpin dhe gjërat më të forta dhe më të fuqishme. Humnera është e pamëshirshme. Nëse do të vesh në ujvarën e Niagaras, edhe mendoj tani të bjeri atje një anije, dhe mendoni ju se do të shpëtoj, kështu janë dhe veprat tona. Është koha të zbresim nga anije tona. Është koha të zbresim nga sigurit tona. Është koha që të themi Zot, unë kapem tek ty. Unë kapem tek ty. Unë besoj tek ty. Shumë njerëz thonë, po unë nuk besoj dot. Nuk besoj dot, duhet të kem shenja dhe mrekulli. Disa njerëz thonë, më duhen shenja dhe mrekulli që të besoj. Dhe e diti, shenja dhe mrekullia më e madhe që mund të përjetoj një njeri është shpëtimi i shpirtit të ti. Unë po e o them, shënja më e madhe që një njeri mund të ketë është shpëtimi i shpirtit të ti. Pra ndaj, kjo dhe është dhe shënja dhe mrekullia më e madhe. Mos u gënjeni nga i ligu dhe thoni, më duhen shënja dhe mrekullit të tjera. Kjo është shënja dhe mrekullia më e madhe. Të kesh shpëtimin e shpirtit tantë. Pastaj vinë gjithë të tjerat. Pastaj vinë gjithë të tjerat. Shumë njerëz tonë të shikoj mrekullit që të besoj. E bëjnë si puna ti që, e dini ju si është puna me ushqimin, duhet të hash që të vi forca. Nuk vjen forca dhe pastaj të hash. Jo të dashur, duhet të hash njerë që të vi forca. Kështu ashtë dhe me marjen e gjërave dhe të shpëtimit. Duhet të besosh njerë që ti marrësh.
Ti nuk mund të marrësh asnjë gjë nëse nuk beson. Ashtu si asnjëri nuk forcohet, po të mos haj. Duhet të haj që të forcohet. Prandaj, është besimi i pari që ti të shpëtohesh. Dhe lavdia i qof Zotit, besimi nga njerëz si një lastar i holl. Dhe ti thua që më duhet një besim i madh. Të dashur, besimi ty të mjafton dhe një lastar i holl. Është si puna ati që e ka marrë ndonjëherë në lumi, edhe unë e kam provuar njëherë, dhe më është dashur të kapem në cepi, në ato rëpirat, në ato, si thonë, barishtat e cepit, dhe kam shpëtuar. Pra nga njëherë, edhe sa do i holl të duke si një lastar i holl, ja vlen të kapesh kur e shikon që ka shans për të shpëtuar, sepse është lidhur me tokën. Pra sa do pak dhe i holl të duket besimi, ja vlen të thuash, unë vi me këtë pak besim që kam. Unë vi me këtë pak besim që kam dhe të kërkoj ty o Zot. Ne kërkojmë gjithmonë gjëra të komplikuara për të besuar, dhe ne themi, po pse kaq e thjesht është? Është kaq e thjesht? E keni vënë ju? Njerëzit që na duan e na ndjekin brapa, e na rrin të dua, moj të dua, moj atë nuk e doti, sikur ç'të bëhet. Moj nuk e do atë njerëz sikur ç'të bëhet. Sa më shumë të rrin brapa, sa më shumë të thotë të dua, sa më shumë të ti nuk e do. Çudi e madhe. Ne duam gjithmonë gjërat që na mundojnë. E pastaj na lën, e pastaj çajmë në tër ditën se themi, pse ma bëni kështu në të vërtetë? Ti nuk zgjodhe atë që të donte. Ti nuk zgjodhe atë ku ishte me e lehtë jeta, jo ne kërkojmë gjërat e komplikuara. Edhe sot e kësaj dite, edhe me besimin ton, shumë njerëz nuk e pranojnë dot se thon si ka mundësi të besoj në Jezu Krishti dhe kam jetën e përjetshme. Është kaq e thjesht. Edhe Naamani për pak e humbi shërimin. Pse? Sepse ai mendonte duhet të jetë më e komplikuar. Duhet të jetë gjëja më e komplikuar. Po pse për t'u larë me t'u larë në lumë do të shërohem unë? Pse nuk kam lumet të tjera sa të dua në vendin tim, po të vija në lumet e Izraelit për t'u larë? Pra, a e shikoni, që ishte shpëtimi, ishte shërimi i ti të fute 7 herë në lumë. Por gjërat e thjeshta në njerëzve nuk na pëlqejnë. E me gjitha ta, shpëtimi është kaq i thjesht. Beso në Jezus Krishtin e bekuar avlorë. Dhe je shpëtuar ti dhe shpirti jote dhe familja jote. Pra të dashur, Jezus Krishti është ajo spiranca që të jep ty jetën e përjetshme. Jezus Krishti është ajo spiranca që të bën të mos lëvizësh sa do stuhi që të bje. Jezus Krishti është jeta. Dhe besimi, kush beson që Jezus Krishti është Zoti i ardhur në mish, ai vdiq në kryq për mëkatet tona, pagoj mëkatet tona, është i shpëtuar dhe ka jetën e përjetshme. Është kaq e thjesht, por ju doni gjëra të komplikuara. Ju nuk doni gjëra të thjeshta. Perëndia thotë është kaq e thjesht. Ju thoni jo, me siguri Perëndia ka ndonjë sekret këtu. Kaq e thjesht është, me siguri ka ndonjë sekret, se kaq e thjesht nuk është. Ju e bëni si puna atyre. Ishte një grup fëmijësh, edhe më përpara kishin vetëm balt, s'kishin ndonjë gjë tjetër për të luajtur, edhe hidhu në për talashe, kishim një magazin talashi, i dheshim gjithë ditën atje, vrapo me të fsheur, edhe me balt, duke bërë gjëra me balt. Edhe një grup fëmijësh, vjen një burë dhe kishte një kukull. Atere kush kishte kukull? Asnjë. Një kukull, vjen edhe thot, i dhe fëmijët me radhë dhe thot e do këtë kukullën, ne shikuam kshu, edhe fëmijët than, ky me siguri tallet. Sa e bukur është kjo kukull, pse ne do t'na jap ai? I jo. Tjetri dëgjovi që tha i pari jo, mendovi dhe ai tha, pse me të vërtetë e jep ky këtë kukull, kjo është kaq me vlerë, kaq e thjeshtë është të ma japi? Edhe ai tha jo. Kështu than jo 4-5, u bën 7 veta than jo. Në atë kohë vjen një fëmi më i vogël se këta, dhe ai zdinte fare se çfar kishin thënë këta fëmijë të rritur. Edhe ky burri i tha, ej, e do ti këtë kukullë? Po, tha i, ma jep. Edhe e mori kukullën.
Tani të gjithë këta të tjerët u zëmruan jashtë mase. E shikuan këtë burin dhe i tha, pse me të vërtetit do t'ja japësh kukullën ati? Tha ju, unë e thash fjallën që me të vërtet do t'ja japë. Atëherë, a mundem unë të kthej fjallën? Unë e premtova dhe a i tha po dhe e mori. Të gjithë të tjerët u ndjen me inat edhe ndejtën të zëmruar edhe pse s'thash unë po, tani e mori ky. Pse sepse ne mendojmë ndryshe nga ato që lexojmë. Ne mendojmë ndryshe nga premtimet e Perëndisë. Zoti thotë që besoni Jezus Krishtin dhe ti je i shpëtuar. Kurse ne mendojmë ka që thjesht shpëtimi. Me siguri do ketë në një yçkël aty se gjellurat nuk ka, po nuk ka gjellurat, me siguri do ketë në një yçkël. Dhe ne kërkojmë me të kuptojmë gjërat, ne kërkojmë ti transformojmë gjërat në stilin ton, në mënyrën ton, për të merituar gjërat. Ne e kemi në genet tona, duam ti meritojmë gjërat. Dhe kështu dhurat, ne na duken si kur nuk janë të vërteta. Pra të dashur, shpëtimi është dhurat, pas një vepër tënde. Jezusi është dhurata që Perëndia ju bëri njerëzve. Është një dhurat falas për ty. Është një dhurat falas, ty nuk të duhet të paguash asnjë gjë. Përveç se të vishë të thuash, kam nevojë për ty. Zot, kam nevojë për ty. Kam nevojë për prezencën tënde. Kam nevoj. Dhe Zoti nuk erdhi vetëm për një njeri. Oferta është e hapur për të gjithë njerëzit. Edhe sot Perëndia është duke të ofruar ty shpëtimin. Edhe duke të thënë sot ty, është dita jote. Është dita që ti të thuash, Jezus, unë kam nevoj për ty. Ndoshta ti thua, unë kam kaq shumë mëkate, edhe nuk e di si të veproj. Unë po të them, provoje. Kërkoj Jezusin dhe unë nuk njoh asnjë mëkatar që Zoti e ka për zemë. Unë nuk njoh asnjë mëkatar që Zoti i ka thënë, ikë se s'ke pjesë në mua. Por krenar kanë parë që kanë ardhur dhe kanë thënë, jam i mirë, s'kam mëkatuar, s'ja kam bërë borç asnjëriu, s'ja kam bërë. Unë zemër flori, unë asë njëri usja kam bërë borç. Unë më kate, njerë një motër që i thashtë të lutem, le të lutemi dhe kërkoj falje Zotit për më kate të tua. A tha, unë më kate, unë s'kam më katuar kur, njerëzit më kam bërë borç mua, gjithë bota më ka pasur me ile, gjithë dynjaja më ka në rruja, unë asë një më kate, s'kam që ati kërkoj falje. Pra, për këta njerëz nuk ka shpëtim. Nuk ka liri për këta njerëz. Zoti ka ardhur vetëm për mëkatarët. Për ata që thonë, Zot kam nevoj për ty. Zot shpëtoma shpirtin tim. Zot asnjë vepër imja nuk ka vlerë për para teja. Zot në gjakun tëndë, Perëndi, në gjakun tëndë, ti pagove çmimin ti. Kam nevoj për ty. Kam nevoj për ty. E di, Krishti është shumë afër teje. Ai është ngjitur me ty. Ti duhet thjesht, është si puna e atij që ke syzat nga njerë, edhe faktikisht, unë jam duke u lutur për shërimin e syve, u shërova faktikisht në BR, një javë kam një javë, që për sëri, kur lexoj, duhet të vësyza, edhe jam duke u lutur për shërimin, por nga njerë, ti i ve këtu, edhe të gjitha ta që kanë syza, kërkojnë syza gjithandej. Kërkojnë syze gjithandej, dhe në të vërtet, i kanë vetëm në kokën e tyre. Vetëm në trupin e tyre duhet thjesht i marrin e t'i vënë. Dhe kështu është edhe me shpëtimin me Krishtin. Krishti është prezent në jetën tënde. Ai duhet thjesht që ti ta therrasësh. Ai do thjesht që ti ta therrasësh. Të therrasësh emrin e tij.
këtë të do Zoti. Pra të dashur, a i është ngjitur me ty. A i me zi pret që ti të lutesh e ti thuar Zot kam nevoj për ty. Perëndia e ka dhuratën e shpëtimit. Dhurata e shpëtimit është si punë ati që, si punë e gjdo prindi, kur unë dua, kam një gjë shumë të mirë në dorë. Ta zëmë se kam një çokoladë. Vjen fëmija im dhe më thotë, ma jep çokoladën, ma jep. Dhe ti thua jo, çfarë është fjala? Dhe fëmija të thotë, të lutem, ma jep çokoladën. Pra Zoti do që ne ti lutemi. A e kuptoni, ne jemi prindër dhe nuk ja japim fëmijës tonë kur nuk na thotë të lutem. Pra Perëndia do që ne ti lutemi ati. Ti themi që kemi nevojë për ty. Ti themi që kemi nevojë për shpëtimin. Ti themi që jemi mëkatar, Zot, kemi nevojë për ty. Të lutem e jam jetën time. Edhe unë nuk njoh asnjë njeri që e ka kërkuar Zotin dhe ai ka thënë jo, unë nuk vi. Gjithmon Perëndia është përgjigjur. Gjithmon. Dhe Zoti do të përgjigjet edhe ty sot. Edhe ty sot. Të dashur, ka një jetë të përjetshme. Ka një jetë që nuk ndalon asnjëherë. Kjo koha këtu është vetëm një fragment. Edhe si kur 150 të rosh është një fragment. Por përjetësia është shumë. Kur unë dëgjova këtë dëshmi, unë kam dëgjuar shumë dëshmi që kanë shkuar në ferri, janë kthyer përsëri, Zoti zgjati dorat, por mua kur nuk më ka lënë këtë impresion si dëshmia e këtij burri. Dhe më ka prekur zemrën në një mënyrë kaq të veçantë sa po lutem çdo sekond për gjithë njerëzit e mi, për shpëtimin e tyre, dhe të jetoj në shenjë të ri. Me më shumë shenjë të ri. Kaq shumë më ka trembur kjo prezencë e këti burri në fe. Po mendojni, ata që të kalosh tërë përjetësin atje, kur mos qof. Sot është dita jote. Sot është shenci jote. Të thuash Zotun e pranoj ofertën tënde. Sepse Perëndia e deshi aq shumë botën sa dha birin e tij të vetëm lindur. Që kushdo që beson në ta, të mos u mbas, por të ketë jetën e përjetshme. Pra, Perëndia nuk thotë që po të japësh të dhjetën, po të lutesh çdo natë, po të agjërosh 40 ditë, po të japësh lek të varfërve, ti do shpëtohesh. Më falni, po e lexoj edhe një herë, për të gjithë ata që nuk e dëgjuan. Fjala thotë, sepse Perëndia e deshi aq shumë botën, sa dha birin e tij të vetëm lindur. Që kushto që beson në te, të ketë jetë të përjetshme. Pra, të gjitha alternativat e tjera shumëzohen me zero. Ky rresht i shumëzon me zero të gjitha alternativat e tjera që ne zgjedhim për jetën e përjetshme. Të dashur motra dhe vëllezër, ku do t'i po dëgjon që njeriu vjen vetëm në trup dhe kur mbaron, vdes, mbaron koha. Djalli kërkon t'ju gënjej, por mendon ti vërtet se ky shpirt që është brenda teje ndalon se jetuari kur ndalon trupi jot? Thjesht vëre pak logjikën në punë dhe jo të dalësh në konkluzioni që shpirti s'ka të bëj fare me këtë trup. Ky trup na është dhënë për një periudhë kohë, për të bërë zgjidhjet e duhura, për përjetësi, dhe për të sjellë mbretërinë e Perëndis këtu në tokë. Laftia i qof Zotit, dhe ka vetëm një zgjidhje, vetëm një rrugë, Krishti Jezus, për të hyrë në mbretërinë e jetës së përjetshme.
Pra, shpengimi ka një çmim shumë të shtrenjtë. Shpengimi jetëve tona ka një çmim shumë të vyer dhe të shtrenjtë. Jeta e Zotit Jezus në kryq. Dhe vetëm ai që e pranon këtë ofertë është i shpëtuar. Asnjë rrugë anësore nuk ka. Tek Gjoni, jo tek Hebrejt, 9:22 është shkruar, dhe pa derdhur gjak nuk ka ndjes dhe falje. Pra gjaku i shenjtë i Jezusit u derdh që të marrim falje dhe mëshirën e Perëndis. Laftia i qoftë Zotit. Dhe është shkruar gjithashtu. Tek Romakët 10, pra si shpëtohesh tani? Si ta marrë Jezus Krishti? Fjala thot tek Romakët 10, reshti 9, 10 dhe 13. Sepse po të rrëfesh me gojën tënde, Zotin Jezus. Dhe po të besosh në zëmrën tënde, se Perëndia i ngjalli prej së vdekurish, do të shpëtohesh. Sepse me zëmër njeriu beson në drejtësi, dhe me gojë bëhet rrëfim për shpëtim. Në fakt, kushdo që do të thërras emrin e Zotit, do të shpëtohet. Pra edhe njerë, a thuhet aty kushdo që do të thërras emrin e Alketës? Kushdo që do të thërras emrin e Adelinës? Kushdo që do të thërras emrin e Vanit? Jo. A shkruar, kushdo që do të thërras emrin e Zotit Jezus, do të shpëtohet. Vetëm në emrin Jezus ka shpëtim. Të dashur, një emër është dhënë dhe ky emër është Jezus Krishtit. Dhe kushdo, pa dallim race, pa dallim gjuhe, pa dallim kombësie, pa dallim moshe, pa dallim madhësie të trupit, kushdo që do të thërras emrin e Jezusit, do të shpëtohet. Haleluja! Dhe e dini, shpëtimi vjen brënda ditës, në sekundë, kur ti e shpallë Jezus Krishtin si Zot dhe shpëtimtar, ti e i rilindur në frymë. Tek Isaia 66:8 thotë, kush valle ka dëgjuar një gjë të tillë? Kush valle ka parë gjëra si këto? A lind valle një vend brenda një dite të vetme, apo një komb vjen valle në dritë brenda një çasti? Por Sioni do të ndjerë dhëmbjet dhe do të lindi fëmijët e saj. Pra në një çast ti shpëtohesh me njerë. Shumë njerëz thonë që shpëtimi është një proces. Një proces për të shpëtuar. Jo të dashur. Shpëtimi është një çast. Kur ti me gjithë zemrën tënde beson dhe bën thret Jezus Krishtin si Zot dhe shpëtimtar, në atë çast ti je i shpëtuar. Nuk është një proces. Pra është në një çast. Lavdia i qoftë Zotit. Edhe njëherë, shpëtimi është një zbulesë e madhe e dashurisë çliruese dhe gjakut çlirues të Krishtit Jezus. Dalja e bijve të Izraelit nga Egjipti ishte një lloj si shpengimi. Një lloj si shpengimi. Të gjithë ata që thërrasin emrin e Jezus Krishtit, ashtu si Zoti e shpengovi Izraelit dhe e nxori nga Egjipti, kështu Perëndia që sapo ti bën lutjen e shpëtimit, me njerë Perëndia të ndryshon teritorin. Pra, Zoti thot, unë zbrita për t'i çliruar ata. A i thot, unë e dëgjova zërin e tyre dhe zbrita për t'i çliruar ata. Perëndia pret të dëgjoj zërin tëtë. Perëndia pret të dëgjoj lutjen tënde. Dhe a i zbrit për të çliruar. Dhe me njerë a i e ndryshon teritorin tëtë.
Asnjë njeri i shpëtuar nuk qëndron më në botën shpirtërore në të njëjtin territor. Pra, sa po ti shpëtohesh, ti quesh territori i Krishtit Jezus. Ti quesh birë i shumë të lartit. Ti merë një shenjë të veçantë në botën shpirtërore. Ti merë një vullë në botën shpirtërore që të dallon që je biri Perëndis. Dhe i ligu nuk ka më të drejtë të të prek, sepse ti i përket Perëndis. Të gjitha gjërat që funksionojnë që Perëndia ka krijuar, ju ka dhënë ligje, ju ka dhënë rregulla. Dhe ai thot ju jeni të mint. Dhe kur Perëndia na deklaron të tind, kur Perëndia na deklaron tempujt të tij, atëherë mendon ti se na lënë në të njëjta situata? Jo të dashur, sa po ai na bën tempullin e tij, ai ndryshon situatën tonë. Ashtu siç i tha Izraelit të çoj ku ka qumësh dhe mjalt. Sepse qumësh, mjalt, bekimet Perëndia i ka përbitë ti. Beson në Krishtin Jezus. Beson në Jezus Krishtin. Dhe shpirti jot ka përjetësi. Dhe ti e bekimi familjes tënde pastaj. Dhe në përmjet teje Zoti do të përdorë për shpëtimin e gjithë familjarëve të tu. Beson në Jezus Krishtin. Jepja sot zëmrën Krishtin. A do të amarësh këtë vendim sot? Ja vlen të thuash po kësaj oferte kaq me vlerë të Perëndis. Ndoshta ju thoni po, po vepra, po ne që duam të bëjmë vepra moj, ne duam të bëjmë vepra moj, pa vepra më qash këj unë gjilë pa vepra. A vash, unë nuk e thash këta. Ti mund të kthesh si të duash ti, por unë thash, shpëtimi vjen pa vepra. Por pas shpëtimit, ti duhet të bësh vepra. Pas shpëtimit, ti duhet të silesh si i zgjedhur i Perëndis edhe të bësh vepra të mira. Pra jo të hash njerë pastaj të besosh, por të besosh njerë pastaj të hash. Pastaj të marrësh fuqi. Pastaj të bësh gjëra të mira, sepse ne jemi thirrur për të qenë shembull dhe për të qenë ashtu si Perëndia për të shërbyer njerëzve. Okay? Pra, shpëtimi është falas. Por çdo i shpëtuar ka në zëmër të jetë bekim. Ka në zëmër të bëj vepra të mira, ka në zëmër të bëhet si Jezusi. Dhe çfarë bënte Jezusi? A ishte një shërbëtor. Tha shërbejuni. Dhe ne jemi thirrur për të shërbyer. Për të shërbyer njerëzve. Për të ndihmuar të varfrin, për të ngritur të rrëzuarin, për të drejtuar kallin të thyer, për të ndezur qirit që bëjnë ty. Amen. Haleluja. Kush dëshiron sot të marrë Jezus Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar? Alma, përshëndetje, përshëndetje Luiza, Marinela, ju përshëndes të gjithve. Kush dëshiron sot? Ti thot Jezusit, Zot, unë kam nevojë për ty. Unë kam nevojë për ty. Vani thot unë, Martina thot unë, dy. Drita thot dhe unë, lavdi Zotit. Amen, amen. Lavdi Zotit, Aurela. Amen, ja dhe një tjetër, thot unë, lavdi Zotit. Edhe unë thot këte, amen, unë, o lavdi Zotit, unë, lavdi Zotit. Unë lavdi Zotit. Haleluja. Më thënë, në TikTok janë shumë që po shkruajnë unë lavdi Zotit, lavdi Zotit, lavdi Zotit, lavdi Zotit. Atëherë le ta bëjmë lutjen e shpëtimit bashkë. Në emrin e Jezusit, le ta bëjmë sot tani lutjen e shpëtimit. Atëherë le të themi, Zoti Jezus, unë besoj në ty.
Unë besoj që ti e biri Perëndisë së gjallë. Unë besoj që ti erdhe në mish njeriu. U kryqëzove për mëkatet e mia. Unë besoj që ti vdiqe dhe ditën e tretë u ringjalle. Dhe unë besoj që ti je gjallë. Unë vi sot dhe pendohem për mëkatet e mia. Unë pendohem sot me gjithë zëmër sot për mëkatet e mia. Kërkoj falje dhe të lutem më falë. Më falë për mëkatet e vetëdijshme dhe për të gjitha mëkatet e pavetëdijshme. Unë pendohem sot dhe kërkoj falje. Fjala thotë, kushto që kërkon falje për mëkatet e ti, në emrin e Jezusit janë falur. Dhe unë marr sot faljen e mëkateve të mia. Fjala thot, kushto që beson në Jezus Krishtin, është i shpëtuar dhe ka jetën e përjetshme. Unë besoj në Jezus Krishtin. Po, unë besoj në Jezus Krishtin. Po, unë besoj në Jezus Krishtin. Dhe unë kam jetën e përjetshme. Fjala thot, kushto që beson në Jezus Krishtin, është birë i Perëndisë së gjallë. Dhe sot, unë jam birë i Perëndisë së gjallë. I bler me gjakun e Krishtit. Fjala thot, të gjithë ata që besojnë në Jezus Krishtin, janë tempull i Shpirtit të Shenjtë. Shpirti i Shenjtë i Perëndisë vjen dhe jeton tek ne. Prandaj, unë të lutem Zot, në emrin e Jezusit, eja dhe jeto tek unë. Eja dhe më bëj tempullin tëndë. Dhe unë lutem tani për ty, mirë se erdhe në familjen e Perëndisë. Angjit e Perëndisë po bëjnë fest sot që ti u shpëtove, që ti i dhe zëmrën tënde Jezus Krishtit, dhe sot po bëhet fest në qiell. Dhe tani ti duhet të pagëzohesh. Procesi tjetër është pagëzimi. Nesër unë do t'ju flas çfarë është pagëzimi me ujë. Pse ne duhet ta bëjmë pagëzimin? Çfarë do të thotë të pagëzohesh në botën shpirtërore? Dhe nëse jemi mirë, edhe nëse Zoti do, nesër do të bëjmë temën e pagëzimit. Dhe me zi pres që ju të pagëzoheni. Me zi pres që të vi data 23 tetor që ju të pagëzoheni.
Të gjitha ta që janë registruar, unë po ju them edhe njerë, pra konferenca është në datën 21 dhe 22 tetor, dhe ju lutem silni roba të kuqe ose roba të bardha për tu pagëzuar. Ok? Që ti ndëroni roba. Dhe kështu që ne do t'ju pagëzojmë tek Stella Resort, pra konferenca është në datën 21 dhe 22, dhe pagëzimin do t'a bëjmë në datën 22. Jo në, po, në datën 22, lavdia i qofë sotit. Dhe nesër, unë do të bëj temën tamam pagëzimi. Pasi jemi pagëzuar, thot fjala, është bërë procesi i plot, pra ti i ke të gjitha dokumentat qiellore. Fjala thot që kur pagëzohemi, janë plotësuar të gjitha kushtet që ne të jemi në qiell. Po, Jolanda, ju lutem, do me thënë, kush do të pagëzohet, të, nuk, faktikisht nuk na duhet të regjistrohemi për pagëzimin, thjesht janë regjistruar një 7 veta mduket, por të dashur, eksakt, kjo konferencë do jetë vërtet, po na surprizon sa njerëz po regjistrohen, sa njerëz po vinë, lavdia i qof Zotit, po na surprizon jashtë mase. Dhe unë po ju them që thjesht sillni rrobat me vete, pagëzimi do të jetë në orën 3 dhe do të bëjmë pagëzimet. Nesër unë do t'ju tregoj tamam, domethënë, që nëse nuk jemi të pagëzuar, nuk i kemi tamam dokumentat për në qiell, sepse Zoti thotë që pagëzimi në ujë i plotëson të gjitha gjërat në botën shpirtërore. Dhe prandaj duhet. Pra të dashur, në datën 21 dhe 22 tetor, ne kemi konferencën dhe kjo konferencë do t'jetë shumë e bekuar. Dhe motër nga Kosova, hajdeni dhe juve, ne mezi ju presim, lavdia i qof Zotit, pra edhe njerë me të fjetur në tek Stella, ne do t'i ndajmë, dua që t'i them gjërat hapur tani, ne do t'i ndajmë vajzat më njanë, burat më njanë, do më thëmë qunat më njanë, dhe do t'jemi nga 4 veta në përdhomë. Nëse do t'a kemi veç e veç domën ose dyshe, kushton 79 euro, a 69 euro se di, por shumë, është shumë çmim i lartë, dhe prandaj ne vendosëm do me thënë që të vëmë më shumë se 3 persona në dhomë që të plotësojmë nga 20 euro. Ok? Dhe kështu që mos u mërzisni me ndarë se një natë është, një natë do bëjmë si do bëjmë apo, edhe ne nuk e dim ato flemë se çdo konferencë ne kemi ndetur deri në 4 të mëngjesit, por shpresojmë do me thënë që kësaj radhe edhe të çlodhemi për të dielën. Lavdia i qof Zotit. Dhe tjetër çfarë do të thosha, të dashur, ne kemi nevoj për ndihmat tuaja, ne kemi nevoj për mbështetjen tuaj, sepse çdo gjë është për t'u paguar. Unë i hoqa nga live faktikisht, sepse, më thënë, duhet të ecni me besimin, sepse ne thamë më mirë të mos kemi probleme, do më thënë, sepse i ligu është duke kërkuar një problem, është duke kërkuar një gjopu të na kap, dhe prandaj duhet të ecni me besimin që vetëm ju lutem, kushdo që na ndihmon, kushdo që na nis ofertën e tij, kushdo që na ka njohur si kishën e vet, domethënë na mbështesni dhe na i nisni foto, ju lutem, sepse ne nuk kemi kontroll në kjo llogari. Llogaria ja u nisa, është llogaria e kishës tashmë dhe ju lutem na nisni gjithmonë një foto të financave që ju nisni. Ok? Dhe kështu ne t'i shikojmë nga fotot, do me thënë, sepse nuk mund t'i shikojmë atje se sa vinë, sa zvinë, do me thënë. Ok? Pra, thjesht në besim. Ju jeni në brënda jepni besimin ne japim besimin bankës, se tjetër nuk në ngelet, dhe në vitë gjitha, japim besimin Perëndis. Sepse çdo gjë që bëjmë, ne e bëjmë për Perëndin. Edhe nuk e bëjmë as për njerëzit, nuk e bëjmë as për lëvdatat e njerëzve, e bëjmë për Zotin. Prandaj, edhe ju që jepni për Zotin dhe shpërblimin priteni nga ai. Okay? Megjithatë do isha shumë mirënjohëse që pas çdo finance që ju nisni tek llogaria e kishës, ju lutem më nisni një foto në privat ose tek mesazheri i faqes. Ju lutem, bëjni gjithmonë këtë gjë. Okay? Lavdia i qof Zotit. Të dashur, ne kemi edhe një ndryshim tjetër, pra Eli është zyrtarisht tani me burin e saj, janë zyrtarisht drejtuesit e kishës të Tiranës, pastorët e Tiranës, dhe unë ju ftoj që ta bekojmë Elin sot edhe burin e saj, do të thënë të dy ti bekojmë, edhe ti
ta bekojmë këtë kishë të bekuar për Perëndis që Zoti këtë të diel në këtë të diel në kishën e Tiranës kanë ndodhur mrekulli, vërtet kanë qenë çlirime të papara, kanë qenë shërime, kanë qenë fryma e Perëndis ka qenë kaq e fuqishme sa njerëzit nuk muan të xhevi më tha që as mos t'i prekje njerëzit fare sepse vetë fryma i prekte dhe i rëzonte dhe i shëronte dhe i çlironte. Do të thënë kaq shumë e fuqishme ka qenë fryma e Perëndis këtë të diel në kishën e Tiranës. Dhe kanë ardhur jashtë masë njerëz të rinj, jashtë masë njerëz që po mbushet gjithçka dhe në një kohë rekord duhet të kërkojmë një sallë tjetër sepse Perëndia është duke sjell vërtet atë që ai ka premtuar që nëpërmjet kishës tonë do të sjellë një rizgjim dhe shpëtimin e gjithë shqiptarëve. Zoti është besnik dhe ne po e shikojmë që po i bën. Dhe le ta bekojmë pastore Elin edhe burrin e saj, se më fal tani s'po kujtohet emri. O Eli, si e ka emrin zëmra jote? Si e ka emrin? Se s'po më kujtohet tani. Edhe Ardi. Jo. Xhevi, si e ka emrin burri Elit? Shpejto Xhevi, shkruaj një çik. Mu Xhevi ku je? Ardi. Po mirë kishon, po ta shpritse mos e ka Nardi dhe jo Ardi. Okej, okay, lavdia i qof Zotit. Ta bekojmë pastore Elin edhe Ardin, sepse janë të dy shumë mbështetës, janë të dy bekim, lavdia i qof Zotit. Edhe kisha e Tiranës i ka pranuar me gjithë zëmër, i mori me gjithë zëmër, edhe Zoti vet ja u dha këtë pozicion. Ja u vërda vërtet Zoti, apo jo Genda? Ja dha Zoti këtë pozicion, tha, ashtu si Zoti zgjodhi Ermirën, ashtu si Zoti zgjodhi Rudin, ashtu Zoti zgjodhi dhe Elin, e zgjodhi vet dhe e vuri në këtë pozicion. Ne ishim kudo duke kërkuar një pastor, dhe Zoti tha, ej, pastorin ju e keni në mesin tuaj, edhe merrni këtë që un kam zgjedhur. Dhe vërtet gjithë kisha e zgjodhi, domethënë nuk kishte aty çfarë thoshe më. Lavdia i qof Zotit. Dhe prandaj ne me Gentën sot e bekuam, ne me Gentën e thirrëm sot të telefonuam dhe e bekuam Elin me grupin drejtues dhe ne e bekojmë përsëri të gjithë tani si kish, e bekojmë Elin, e bekojmë Ardin, i bekojmë ta pastor të bekuar që Perëndia të ngrej një kish të fort, një kish në themelet e Krishtit dhe të jetë një kish e qëndrushme ndër shekuj. Dhe gjithmonë të kujtohet që Genta Kamenica ka qenë guri i parë atje, e ka krijuar, i ka hedhur themelet në Krishtin dhe çdo gjë që do të ndërtohet do të jetë e qëndrushme në shekuj. Në emrin e Jezusit dhe ne bekojmë Elin, bekojmë me frymë uniteti, me frymë kooperacioni, me frymë ndërtuese, me frymë, si i thonë, bashkuese, çdo bekim i Perëndis të jetë mbi Elin, mbi Ardin dhe mbi kishën e Tiranës. Në emrin e Jezusit, amen. Me të vërtet, në kishën e Tiranës këtë të diel ka ndodhur vërtet mrekulli, apo jo Xhevi? Më thanë, ka ndodhur çlirime, ka ndodhur shërime, ka ndodhur, do më thanë, si në për konferenca tona, si në për konferenca. Kështu që nëse jeni në Tiran, nëzitoni të shkoni në kishën e Tiranës, sepse Zoti e ka vizituar këtë kishë. Nëse jeni në Bilisht, nëzitoni të shkoni në kishën tuaj, sepse Zoti e ka vizituar kishën e Bilishtit. Perëndia është prezent në kishat që ai ka ndërtuar nëpërmjet kësaj faqeje, që nga një faqe, nga një kishë online, Zoti ka bërë kisha në terren, kisha që po i rrit në maksimum, po i mbështet në maksimum dhe Perëndia po tregon që jam në mesin tuaj. Haleluja, shkoni dhe bekoni. Shkoni dhe provojeni sa i mirë është Zoti. Një motre i kishin thënë, motra kse vajtu para dite, ju lutem po ju them dhe oraret, atër kisha e Bilishtit është në qëndër të Bilishtit, unë e kam vënë godinën, tek kafja ku merej kafja e qytetit më përpara. Kisha e Tiranës është në tek shkolla, tek rruga Aleksandri i Madh, dhe tek në godinën e kishës Bethel, kisha Bethel është para dite, ne jemi mbas dite. Dikush i kishte thënë një motre që kishte ardhur para dite, po ku do vesh, ato i ka nxjerrë ajo stopi. Edhe ajo motre kishte thënë, po lavdi Zotit, nuk ndajmë nga ata, do të vi. Edhe ka ardhur dhe vjen tani gjithmonë, lavdia i qof Zotit, se si Zoti
Po i sjell njerëzit, po ja mbush zemrat, po i shëron, po i çliron, te as në astir, po genda me, në astir te rruga Aleksandri Madh. Pra të dashur, e ani dhe shikoni sa i mirë soti. E ani në konferencën e tetorit dhe provoni Zotin që shëron. Provoni Krishtin që çliron edhe sot e kësaj dite. Jezusi është i gjallë dhe ai shëron dhe çliron edhe sot. Dhe që zjarri shenjti Perëndis është akoma aktiv. Perëndia është këtu në tokë, shpirti ti është në tokë, nuk është të requr akoma. Do vi dita që shpirti Perëndis dhe bijtë e ti do të tërhiqen, do të merren nga kjo tokë. Por ajo kohë nuk ka ardhur akoma. Prandaj nxitoni atje ku është fryma, sepse ku është fryma është liria, ku është fryma është çlirimi, ku është fryma është shërimi. Nxitoni ku është Zoti. Laftia i qof Zotit. Amen. Nuk e di tani nëse harrova ndonjë gjë apo i thash të gjitha. Edhe njëherë unë dua t'ju kujtoj, sepse aq shumë Perëndia i desh i botën, sa dha birin e ti të vetëm lindur, që kushto që beson në te, të mos unë bas, por të ketë jetën e përjetëshme. Thuaj vetes tante tani, unë kam jetën e përjetëshme. Unë kam Jezusin. Dhe prandaj, kam jetën e përjetëshme. Edhe njerë, unë e kam Jezusin. Dhe prandaj unë kam jetën e përjetshme. Mos dysho me. A mundesh tu i ti ti thuash babai tën toksor, u nuk e di, është babai apo s'është babai? Sa do ofendoj babai jo toksor? Aq më shumë do të ofendohet aty i qiellor kur ti akoma dyshon që je i shpëtuar apo nuk je i shpëtuar. Pra të dashur, ti je i shpëtuar sot. Amen, Gjedi më kujton, që ne lutemi dhe për kishën në Lezhë, ne kemi filluar tashmë në Lezhë një grup lutjeje, edhe prandaj ne të mbajmë në lutje Lezhën, një lutën, le merreni në lutje tuaja, edhe ne na kanë ardhur kërkesa tani që duan të vinë të grupi, edhe pra ne duam të fillojmë tani ndoshta nëse Zoti do kishën tjetër në Lezhë. Ne kemi filluar tashmë një grup lutje i atje dhe të shikojmë se si do është zhvillohet, do më thënë. Zoti ka planet të mrekullushme. Tepelena është duke na kërkuar çdo ditë që të rimarim kishën e Tepelenës, edhe sepse ne kemi pasur kishën e Tepelenës, ne ja kemi dorëzuar pastor Fatmir Ibrahimit, por tani një pjesë e kishës më thanë që nuk vetë më dhe kanë ngelur pa kishë fare. Edhe unë për para se të marrë këtë vendim, duhet të bisedoj njerë me Fatmirin, me pastor Fatmirin, sepse unë nuk duhet t'i bëjgjërat asë njerë kundër Zotit. Duhet t'i bëjgjërat gjithmonë në autoritetin e Zotit, dhe për deri sa unë ja dorzova Fatmirit, duhet të diskutoj njerë me ta, t'i bisedoj njerë gjërat me ta, dhe të shikojmë pastaj se si do të vendosim. Atër mbajni në lutje edhe të pelenë. Zotit i qof laftia, sepse Zotit ka vendosur, edhe në Itali, tek shpia e flamurit të hapi kishën, Zoti ka vendosur edhe në Gjermani të hapi kishën, Zoti ka vendosur edhe në Francë të hapi kishën, Zoti ka vendosur që kudo të bëj kishën e ti. Nuk është Zoti i mirë, nuk është i madh, kush i kishte menduar këto gjëra? Kush mundet t'i mendonte këto gjëra? A, por besimi i sjell gjërat në ju jep vëmë. E dini, me anë të besimit kanë ardhur gjërat kështu siç kanë ardhur. Ka pasur njerëz që kanë pasur besim dhe kanë bërë avionin. Ka pasur njerëz që kanë pasur besimin. Zoti ju ka dhënë një vizion, por ata me besimin kanë krijuar makinën. Nëse unë do të sillja stër gjyshin tim tani në këto kohë, edhe të vinte stër gjyshi im do të nuk do të bë, kishte asnjë, nuk do t'a gjente fillin në botën e tanishme. A i do të pyeste ku është kali im, ku është gomari im, sepse do habitej me avionët që fluturojnë, me makinat që ecin, aq shumë gjëra janë bërë në përmjet besimit. Nëse do të thërrisja babin tim, i cili ka 30 vjetë që ka ikur,
Edhe ai do të habitej se si nga një kuadrat i vogël unë mund të flas me maman time ta shikoj e të më shikoj. Pra, sa e sa gjëra kanë ardhur që nga bota shpirtërore kanë ekzistuar dhe me, në përmjet besimit kanë ardhur në ekzistencë në botën shpirtërore. Të dashur, Zoti na ka dhënë aftësin të besojmë dhe në përmjet besimit të marrim së pari shpëtimin dhe të besojmë gjëra të mëdha për të marrë gjëra të mëdha. Kush beson gjëra të vogla, mendon që është një Zot i vogël. Shumë njerëz mendojnë që duhet të bëhen avokat të Zotit. Shumë njerëz mendojnë që duhet ta mbrojnë Zotin, duhet të dalin të ziren me njerëzit, duhet të dalin të tregojnë që Zoti im është më i fortë. Të dashur, ne të krishterët ne fshehemi pas Zotit tonë. Zoti jonë nuk ka nevojë për avokat. Zoti jonë nuk ka nevojë për gjyqtar. Zoti jonë nuk ka nevojë për ne. Ne kemi nevojë për Zotin. Ne kemi nevojë t'i besojmë atij. Ne kemi nevojë t'i themi Zot, kam nevojë për më shumë prej teje. Kush mendon që do të mbrojë Zotin e vet? Të ziret me njerëzit, të vrasi tjetrin sepse nuk beson atë që beson? Të dashur, kjo do të thotë që Zoti i ti ose Zoti i saja është i dobët dhe nuk është Zot. Sepse ai që e di që ka një Zot të fuqishëm, kur nuk ziret me të tjerët për Zotin. Kur nuk del avokati Zotit. Por Zoti është avokati jon. Ai është mbrojtësi jon. Ne fshehemi pas Zotit dhe jo Zoti pas nesh. Dhe për të gjitha këto duhet besimi. Burim sot? Ja. Po. Erdha, Julian. Jo, kam, nuk po gjej dot ajo klifin për telefoni e shputi që bleve, që ka do dhja u shima që lutur, të ishte vështet të gjej, tani u njësha sigur që kam mas për një gjej të frekin, e nuk gjej dot ma. Edhe me do, ti kam harua moment i fundit, se u doli jasht, pastaj doli pra prena, pastaj doli jasht, sot një gjej kërkova një gjej. Pa kërkova? Kërkova gjupi imas, sepse kërkova një gjë, edhe pastaj kam thënë që problemi ata e pasojnë me klikën e telefonit nga një vend, po nuk po gjej dot ma. Okej, shkomë, ja? Se jam shumë, nuk jam mirë, kam dhimbje vesh. Okej, lutem dhe për dhimbje në veshit, lartë ti kinë emrin e Jezusit. Edhe të dashur, edhe mua më duhet ta mbyll tani, edhe në emrin e Jezus Krishtit, unë lutem sot, që ti ta dishe ta dish vendin tënd tek Perëndia. Ta dishe ta dish veprën e Jezus Krishtit. Dhe ta dish që të duhet vetëm besimi. Vetëm besimi tek ai. Dhe çdo gjë tjetër do të të shtohet. Çdo gjë tjetër do të të jepet. Duke filluar nga jeta e përjetshme dhe çdo gjë tjetër që ke nevojë. Në emrin e Jezusit. Amen. Zoti ju bekoft, mua më duhet të shkoj të ndihmoj burrin tim sepse ka bler diçka që i duhet tani se s'ban, t'ia japi një shoku që ikën në Shqipëri, edhe nuk po e gjen. Kështu që thjesht të shkoj sa i prap vetë e gjen, po duhet thjesht të jem aty. Sa vetë un kthjellohet e gjen më një herë. Un sa duhet të jem prezant, domethënë. Zoti ju bekoft dhe paqja e Perëndis në ju. Në emrin e Jezusit. Amen. Shihemi nesër në darkë me Zotin para. Natën e mirë. Natën e mirë të bekuar. Sa i mirë është Zoti. Ky TikToku nuk do të mbyllet.